Prokuroria e posaçme ka mohuar lajmin se përdrejtuesin e SPAK Altin Dumani ja marr masa shtesë për të ruajtur sigurinë e tij. Në një njoftim zyrtar për mediat, SPAK ka deklaruar se nuk ka asnjë masë shtesë për të garantuar sigurinë e drejtuesit të SPAK, por mbrojtja e tij vijon të kryhet konform procedurave dhe standardeve të miratuar nga Garda e Republikës së Bashkëpunimit me Policinë e Shtetit. Drejtuesi i prokurorisë së posaçme mbrohet nga Garda e Republikës, e cila bashkëpunon dhe koordinon veprimet me Policinë e Shtetit. Mbrojtja e drejtuesit të prokurorisë është konform procedurave standarde të miratuara. Mësohet se vetë kreu i SPAK Altin Dumani ka deklaruar se s'ka pasur asnjë situatë apo problem që ndaj tij të merre masa të shtuara.